shkruan frok çupi. Në shkallët e selisë së qeverisë ishin ulur 16 djem, asnjëri në të njëjtën moshë me tjetrin, asnjëri nuk e njihte tjetrin më parë se të shkallët. Gjëja që i bashkon është emri, të gjithë quhen njësoj, Clinton. Shfaqja e papame u luajt në atë momente kur në Tiranë po pritej me ceremoni dhe miqësi të veçantë vetë presidenti Clinton, ai që ka vulën zyrtare të këtij emri. Të 16 të tjerët janë kopje. Për çudi askush nga shqiptarët nuk i ka vënë emrin Bill djalit të vet, kanë marrë vetëm mbi emrin Clinton. Shqiptarët e Kosovës që nga dita kur u çlirua në vitin 99 dhe nisën të bëjnë shtetin e tyre, e sollën Bill Clintonin deri në frymën e afërt, në farefisin e në familjen e tyre si një totem të gjallë. Nuk kishin si ta nderonin më tepër veçse të trashëgonin emrin Clinton te djali. Sot e kësaj dite, kështu vazhdojnë përderisa aty në shkallët e selisë ndodhej edhe një fëmijë 2-3 vjeç me emrin Clintoniana. Po pse vallë shqiptarët kanë marrë mbi emrin Clinton dhe jo emrin Bill për emrin e fëmijës? Përveç tingëllimit më mirë në shqip të emrit Clinton, ka një thelb tjetër kjo që ndodh. Bill është një gjë shumë e shkurtër dhe e mbytur, aq më tepër që mund të ketë më mira Bill në gjithë Amerikën, ndërsa Clinton njihet vetëm një, sidomos në Kosovë është vetëm një si vetë Zoti. Prindrit shqiptar zgjodhën mbi emrin si emër për hir të forcës që paraqet mbi emrin Clinton, kur ai ishte president i Amerikës. Dhe urdhër për të bombarduar Beogradin, çliroi Kosovën, vuri ca kufi dhe u tha kosovarëve, u asolla lirinë me luftë, tani fitoni paqen. Kjo ishte e tëra dhe prandaj kosovarët mbetën me vështrimin nga lufta. Kurt Shork, gazetari Reuters, një gazetar lufte që shkëlqeu edhe në luftën e Kosovës, bënte si bënte dhe vinte në Tiranë sa për të marrë frymë. Një ditë më tregon se çfarë po ndodhte në Kosovë me emrat. Deri tani kam numëruar 13 fëmijë që sapo kanë lindur, por u kanë vënë emrin Apache, më tha. Boeing AH-64 Apache është një helikopter sulmues i prodhimit amerikan që ulej kudo. Natën dhe ditën që u përdor në luftën e Kosovës dhe Brinamin, kosovarët e shikonin edhe helikopterin si zotin e qiellit për shkak të forcës, prandaj edhe u vënë emrin fëmijëve. Edhe në Tiranë pas luftës së dytë shumë fëmijë morën emra partizan, luftëtar, ideale, kongrese, Molotov, Republikë, të gjitha me veshjen e forcës së kohës. Vetëm emrin Enver nuk e përdorën shpesh dhe kjo për të njëjtën arsye, për arsyen e frikës. Arsyeja pse u përdor emri ose mbi emrin të fuqishmit, qoftë president, tank apo helikopter, lidhet me historinë e frikës. Është e njëjta arsye pse në fise të caktuara sot e kësaj dite shenjtërohet kafsha e caktuar dhe kjo quhet totem. Gjithë kjo marrëdhënie me emrin e të fuqishmit kur njeriu ka frikë është marrëdhënie false. Shikoni marrëdhënien e kosovarëve me Clinton. Vet Clinton original erdhi në Tiranë, qëndroi mysafir 2 ditë, por asnjë lider i Kosovës nuk erdhi të takojë. Ai ishte, tani nuk është, thanë. Edhe monumenti në Prishtinë si një vepër e shëmtuar skulpturore mund të hiqet pas pak ose do të duket si Bill Clinton Berisha, djaloshi që u paraqit edhe ky i gjallë në shkallët e selisë së qeverisë. Lufta e vitit 99 është harruar që tani në Kosovë, edhe lideri i saj Clinton duket si totem i vdekur. Vetë pavarësia e Kosovës duket si një çantë që dikush e ka harruar në rrugë. Vetë Republika e Kosovës dhe flamuri i saj nuk njihen nga qeveria e Republikës së Kosovës. Atëherë çfarë duhet kjo marrëdhënie familjare me emrin Clinton? Kjo është marrëdhënie false, njësoj si çdo marrëdhënie e fiseve të dobta me perëndinë e vdekur. Sapo kaluan pak vite në liri, kjo marrëdhënie u shkri si bora, nuk ekziston më. Qeveria e Kosovës po e çon vendin në izolim, me të njëjtin instinkt për t'u ndarë nga Amerika dhe gjithë perëndimi. Mund të pranojë marrëdhënie të reja me cilin do, qoftë edhe me Shtetin Islamik, por jo me Amerikën që mbaroi punë. Nënkryetari i kuvendit të Kosovës tha dje se populli këtu është i hutuar i mund të dërgohet në çdo vath. E vetmja forcë që është kthyer gjallë pas vdekjes në vitin 99 është Serbia. Qeveria e Kosovës që nga mëngjesi në mbrëmje thret Serbia, me qëllim që të ngjallë frikën për një rrezik të vdekur që në luftën e Clintonit. Rreziku i Serbisë nuk ekziston më që atëherë, por i duhet qeverisë shqiptare që të mbahet gjallë. I duhet për të sunduar popullin e vet përmes frikës, prapë po e kthejnë Kosovën në historinë e frikës aty ku ishte. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.